sigurimi shtetëror më there dhe më rrafën. Reagoj e i pia, sigurisht poshtë, në altë e omë shumë në ora tre, por uh, misionë më të nesër me lidhë dhe këja ku më këja ku e ka pasë e linë e takoj femeja ganin, më përqafoj më shumë, mas raje, selë, thë, sylë, uh, ke pru, tha, me ke gjirin, thë, ke boni për të shumë, shumë të madhë, thë, po më vjenë mirë që për të shumë, mirë, thë, të kokëshe, a dinë stëta misioni vokeri. Kjo është një historin e parë, historin e vetëme të Kosovës, kur hera e parë hinë, hinë, thëmë trupat, apo misioni jashtë të mosë besë hinë e Kosovë. Edhe, kur hinë këta në Kosovë... Sepse ishte bërë buje madhe, dhe më kjo... Kjo gjirim. Dhe ishte gjirimi juaj po, që faktisht ja hapi sytë në... Ja hapi. Jo, ma gjirimit, ma gjirimit erdhe. Ja hapi sytë gjirimit, gjirimit që ka ndodhën. Si do mos shërtaj fotografia, shumë e fort nana me dy thmi, me cucla. Aja, atë e fotografoj këjë Adami, e di pa të marrë shpërblim botëror evropian me atë fotografi. Se ajo fotografi këja, do më thonë, mas gjërimit tim, mas të obris, obria e ka pru mision në vokerit, ka pas masakra shumë atë noja se obria, por nuk ju në filmu, pra ndekë kur nuk i kitë fit filmu më ti. Jo dëshmi dili... është ajo që faktisht? Po, ajo dëshmi shumë e fort, ma ndekë është dëshmi e i pisë, se kur ta dërgon asë është të presi, gjithë bota i besojnë. Si kur ta gjirojshë ti, si një njeri thjeshtë, në ryshi ato, a i kishë marë bota, se kishë marë. Po kështu ka qeni garantë si kuj njeri është të punu në asë është të presi. Edhe ajo e ka bo fëqin fotografinë, ma të fëqishëm, që ka pas uh, shikim në botë dhe umledhen uh, Evropa bota dhe qunë misionin e vokerit në Kosovë. Dhe ishte pikrish në që pas... Uh... 15 janarit, tha se ndodhin një masakër në Reqak, po. ku po ashtu ishit gjerimet e juja ishin në, po. në atë kohë dhe sodhon bombardimet e natës. Më thonë, mas rathje time, pe policisë, unë e pak fillova se në granë ku për parat i në të i pisek, në pas zyren, mu më, më thënë, Bile, si sot do më kujtojt, kur se arrojën shkumë mas luftës, si ku më falimderuaj një, qen, një e pes ka qenë një gruaj, cila shqitke amëlsina, në ingran tonaj, të nejtë, aja erë keme një kolisë në amëlsinave, gjdo venda një, a do një mu mu afru në veshë kështë a do një amëlsim, rruju, ta pe grandit, ik pe këtu, që shumë po flotit për ty, si keçki me kalu. Në vesh, a din kështë amëlsina me bësëshe. Pe asaj kohë, filovat largohë në E honga rejën, ajo ka që një para se me vra me mytë edhe u largova. një njëzit ditë këtë mërë në shpi. Kërë ndëgjova, lajmin për që pëndodhë në Reçak, reqak, pëndodhën disa sulme, më kujtojët si sot e kom kapë kamerën këm shkue. Edhe ju më shku me gjirue që ka pëndodhë. Nuk në lanë me hynë në Reçak, në lanë afer prej qaku, një rrugë që shkom për Prizren, aty fillum plumat me fillu druka koka e disa gazetarve, i vetëmish në Shqiptarë aty, edhe u largum. Na largum këta të OSEBES.